Emrin e ka Bajram, Osmani është. Do pare mi ka bërsh njoni, një farë fatoni, më tha ty me t'i lyp. Ane? Po kerrin e ke fitu! Trasht e sulës. 50.000 euro kerr ki fitu e njeri. E këtë konë. Po vëllosh. Po, vëllosh. Qa jeme të donë? Qa jeme? Kena me ja çu Bajramit kerrin deri në kuzhinë mrena të shporeti aty. Është hera e parë që kerrin pe dorëzojna në vend punës. Gjithmonë e kena çu nëpër shpia, po ky qëlloi punëtor. Edhe fati gjithmonë i prin punëtorit, qysh edhe po shihet. Tash na në pritje të kuzhinierit, Bajramit, e gëzoft. Edhe po më dhimbat. Gëzoft. Faleminderit shumë. Për herë kerrin, e gëzofshi. shumë. Bajram si ja je mirë. Ai mirë. S'është ti, unë jam Mironi. Te planeti, ava, frikë jo Desha me zgot pak. Qika ma dhe ka u kon iniciator, ka thonë hajde ba provojna edhe kena vazhdu gati që 2 muaj ditë kena provu. Zotin, në stop. Unë edhe çika ma symti. Kallzoma, më neshi që kemi fitua, Po. shpresojshi ta. Po, ja, ku menu që kom e fitu, edhe dy pjesë kom prit që babi me fitu që të avantar. Apo të pëlqen kerri? Hën këshër, hën këshër, aeroplan është. Po, e lumë sa ma shumë. Ta ha zemrën. Hëni për po, Edhe këshër ju sa mi pi hon duket. zemrën. Numër 1. Shiku s'dashur, ku po thuni që ko më fitu vetura e radhës. Follow Go Plusin për shumë surpriza e shumë dhurata si këtu. Familje simpatike, shumë mira kam prit.